Neve ekip jon vazhdon të qëndroj në ndjekje të lajmit dhe vazhdimësisht çfarë po ndodh pas dorëheqjes të ministrave të BDI-s nga qeveria. Ministrat nga radhët e Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë edhe një herë kanë tentuar që të deponojnë deri tek kryeministri aktual Emil Dimitriev dorëheqjet e tyre me qëllim që mos të mbahen peng, siç thon ata nga partnerët e koalicionit VMRO-TPMN, të cilët siç thon përsëri se ata nuk ja duan të mirën Maqedonisë. Valmir Linjash për ty. Po, Semra, ashtu siç paralajmërove për televizionin ton, ekskluzivisht kemi liderin e Bashkimit Demokratik për Integrim, zotin Ali Akmeti, me të cilin do të bisedojmë rreth vendimit fundit të presidentit Tivanov që të fal të gjithë ata politikan me të cilët kohëve të fundit nisi hetimet prokuroria speciale në vend. Protesta e sotme është organizuar nga mbi 80 organizata jo qeveritare. Ata kanë për qëllim, ftesa e vetme e tyre sot është që zgjedhjet e 5 qershorit të mos mbahen pa u pastruar lista zgjedhore. Protesta dhe skandimi për anti-mbajtjes së zgjedhjeve më 5 qershor dhe kundër vendimit të presidentit Ivanov për të aboluar apo falur politikanë të korruptuar, siç i quajnë protestuesit.